Dashuria e gënjeshtrës. Kur me qef të sodis tek shkon, o e dashura ime e plogët, nën tingujt e muzikës që pas tavanit thyhet e vërvitur, duke ndërprer atë ritmin tënd harmonioz e të dobët, e mërzin e shikimit të përqëndruar duke shëtitur. E kur të kundroj nën flakët e gazit që me ngjyra të feksin, ballin e zbet mbështjell nga një vel magjie të butë, ku dritëzat e mbrëmjes një autor të mrekullueshëm ndezin, e si sytë e qartë të një portreti të mahnisin aq urtë. I them vetes, është e bukur, është e freskët, për çuditërisht. Kujtesa e ngjeshur, kullej lartë mbretëror tër krenari, e kurorëzon se zemra si pjeshk e rënduar ëmbëlsisht është i pjekur si vetë trupi i saj për të mençurën dashuri. Çfarë je vallë, frut vjeshte, shije sovrane për aq gurmaze, apo një vazo funembre që të mbushesh me pika loti pret, parfumi freskët që të bën të ndërosh të largtat oaze, shport lulesh apo jastëk i butë që kokën ta preh qet, e di që ka sy aq të ndjeshëm, aq të ëmbël e melankolik, që nuk fshehin asnjë prej sekreteve të tyre më të çmuar, apo peshtaf të shndritshëm pa hare, medalion pa relik, më të zbrazët, më të thellë se ju vetë, o qiej të kulluar. Po pse nuk mjafton dot vetëm pamja jote e bukur për të gëzuar një zemër që streson veç vërtetësinë? Çrëndsi ka mos përfillja jote, marrëzia që të rris strukur, maska dekor për shëndetje, unë adhuroj bukurinë. Mjegulla dhe shira. Fund vjeshte, dimër, përshesh me lut t'i pranversh, ostina plogështindjellse, ju dua e lav dhe ju thur, se zemrën e mendjen ma keni mbështjell për herë, me një qefin të mjegulluar e një ngjyrë turbull qivur. Kjo fush kaq e madhe ku era e ftohtë qesh e lodron dhe treguesin bën të kërcëlli netve pa gjumë, kjo kohë më mirë se pranvera e ngrohtë, plot aromë, shpirtit tim krahët prej korbi jashtrin më shumë. Si është më e ëmbël zemrës prej gjërave funembre përpir, asaj që prej një kohe të gjatë bora ende si është shkrirë. Asgjë, veç mugëritës së përhershme, të errësirës më irane, ostina krejt të shplara që klimave tona u jeni sovrane, të paktën një natë pa hënë, me të dashurën për dorë, mos na e fashisni dhimbjen në një shtrat rastësor. Ëndër Pariziane, Konstantin Gajs. Ky i tmerrshëm e i rrallë peizazh, që kur syri njerëzor se ka parë, këtë mëngjes me të largtin imazh, se ç'po më bën një ëndërrimtar. Gjumi më përmbytet në mrekulli, një impuls i një ëndre kapriçoze, prej vegimeve të mira për gjithnjë, degdis vegetalen jo harmonioze. Unë, piktor krenar për gjeninë e tij, mes gjithë kësaj tabloje pa bujë, shijoja atë deliranten monotoni, sajuar me hekur, mermer e me ujë. Babel i tërë me shkallë e harqe, ishte një pallat madhështor aq shumë, mbushur plot shatërvan e parqe, na rrethoren e arit opak a brun. E arrinin pezull të rëndat katarakte, si ato tendat e mëdha të kristalit, duke lëshuar shpesh regëtima flake, mureve gjigant të metalit. Jo shelgje, pellgjet e fjetur hijuzonin, po kolona të shumta sa më ska, e ndanë tyre profilin e tyre kundronin. Najadët e stërmëdha si t'i ishin gra. Rëkezat blu të ujit kufoheshin përmes brigjeve jeshile trëndafili, e ndër miliona rrugëza derdheshin përtej gjerë në universin kufi.
Kish kudo gjevahir të paparsh, val magjike që gjithçka rrëmbenin, pasqyra të pa masa të lara në arsh, vezulluese nga ato që shëmbëllenin, gang të heshtur, kokën pa e qarë, në përgjith firmamentin gjigant të urnave të tyre të madhin thesar, hidhnin brënda shpellave me diamant. Arkitekti parallës ime të bukur. Unë me vullnetin tim që rrezullonte, bëja një oqean të tërë të zbutur. Në një tunel gjevahirësh të kalonte, dalloja çdo gjë dhe të zezën ngjyrë, të lëbyrt, të qartë, ylben ngjyarsh. Ujërat, lavdin e tyre e kishin shtyrsh, gjernë të diellit, rreze të kristalizuarsh. Nuk dukej asgjë, as diell e as hën, as diku në përqiell një yll i zbet, dritë këtyre çuditërave për t'u dhënë, që shndrisnin veç prej zjarrit të vet. Mbi tërë këto mrekullira të lëvizshme, një qetësi e përjetshme, pa një zë. Rinte kërcënuese, o qërisi e frikshme, të shohësh gjithçka, të mos kuptosh asgjë. Hapa syt prej flakëve të përziur, duke parë të merrin strofkullës sime, e ndjeva në shpirt thellë duke më futur thumbi i të mallkuarve nga shërime. Lavjerësi i orës me tone të përzishme, ardhjen e mesdites lajmëronte brutalisht, duke shpërhapur qiellit re të mërzitshme mbi botën e trisht e të mpirë terësisht. Agu i mëngjesit. Boria ushtonte forcë oboreve të kazermave, ndërsa era e mëngjesit shkiste but fanarve. Ishte qasti kur luzma e një ëndërimi kusar, adoleshentët brunë i përdriste si një ndarsh, kur si një sy i dridhur që ngadalë pika gjaku qitës, drita e lambës piklonte pulla të kuqe në përdritës. Kur shpirti, nën peshën e trupit të vrazhd e gëritës, imitonte zënkën mes dritës së lambës dhe ditës, si asaj fytyre që fashat e lotëve puhiza ja fshin, ajri është plot rënqethje gjëras që marrin aratin, e poeti aq i lodhur së shkruari si gruaja së dashuruari, shtëpit e strukura andej këtej nisnin së tymuari. Flinin femrat e pshndjellse me qerpikët e zverdhura, gojhapura në për ëndra budallaqe të derdhura, lypseve me gjokset e varrura, të mardhur e thatim, era mbi krah kishte rinj, u linte një fërgëllim, ishte qasti i nder ku mes mizerisë dhe ftohtësisë, grave u rëndoheshin dhimbjet e shtatzanisë. Si psherëtim, mbytur prej gjakut të shkumzuarsh, kënga e largët e gjelit, napën e brymës kishte coptuarsh. Një deti pa mas, mjegull ndërtesat lante e fshinte, e prej një të dergjuri që në një cep strehe rinte. Dëgjoheshim pëshpërima të zvargura e rënkime plot mëri, të dërmuar prej bredhjeve beqar, ktheheshin në shtëpi. Aurora veshur me të gjelbër dhe roz, qith mërdhi, vinte e shkiste mbi senën pa jetë e tër nga dalsi. E si plak punëtor duke lëbyrur syt në çdo skut, i zymti Paris mbi orendit e veta, dorën vinte but. Vera. Shpirti i verës. Një mbrëmje, shpirti i verës po këndonte për merak, njeri, për ty i dashuri im, prej trashëgimnisë përjashtuar, të burgut tim të qelsht e prej llakut tim gjurgjak. Unë po ngrej një doli me dritën e ndjenjën e vëllazëruar. E di si zhuritesh kodrave ku dielli veç zjarmi ka lënë? Si djersa të rrjedh çurk, ndër vuajtje e dhimbje aq gjatë, për të më sjellë në jetë e një shpirt për të më dhënë, ndaj nuk dua të jem mos përfillës dhe ingrat. Se unë ëmbëlsisht provoj një gëzim të paparsh kur shkas në fytin e një njeriu nga lodhja plandosur e gjoksi i tij i ngrohtë,
më është më i ëmblivar, se sa qindra jetët e një kantine të kalkanosur, a doni që këngët e të djelave të mbeten për njerëzin, që shpresa në gjoksin tim të përpëlitur të të seroj, a herë përvishni lërët, ngullni bërryllat mbi tavolin që lavde të më thurni e shpirti juaj t'ju gëzoj. Se syt e të dashuruarve do t'u andes flakërim, birit tënd do t'i jap fuqin dhe ngjyrimin që je hieshon, e do të jem për atë të bukurin e jetës atlet thatim, vaji që muskujt luftëtarit më të madh ja forcon. Po, tek ty dua të vdes, ushqim vegetal për perëndin, grur i çmuar hedhur prej mbjellësit të përjetshëm, që me gjithë dashurinë tonë ne ta thurim poezin e ta qelim si një lule të rrallë për Zotin e përjetshëm. Vera e leckashitësve. Shpesh ana shpenerve të rrugëve me të kuq ngjyrosur, në gjoksin e një rrethine plak, labirint i llangosur, ku njerëzimi në thërmimin e vet të stuhishëm lëvron mes erës që dritat ka qakërdisur dhe xhamat torturon. Sheh një leckashitës tek ecën kokën duke tundur lec, ti merren këmbët të përplaset pas murit si një poet, e pau merakosur nga spionët miqtë e tij të mirë, ndër ëndrat e lavdishme zemrën ta ket shtrirë. Mizorët s'ka hedhur për dhe, ka formuluar betime, ka ringjallur viktima, ka diktuar kudo ligje sublime e në një qiell të plumbt e të nder si një baldakin, gjithë virtytet e veta i ka dehur me shkëlqim. Po këta njerëz që hallet i kanë thyer si qelçurina, brinj thyer zvariten në përpirjet me mberturina. Vjelljet konfuze të këtij Parisi të pa anë, e prej punës së bluar nga mosha të bërë miran. Ende në parfumet e kazanave të plehrave, trup marrëdhënuar, ndjekur nga shokët prej shumë betejave flokësbardhur, me ato mustaqet e valvitur si flamuj ngjyrdal, nga çdo anë nga falonat, lulet dhe harqet triumfal. Drejtohen me respekt para tyre në solemnën magji, e përmes flakëronjëses dhe shurdhonjëses orgji të burive dijeve skollimës, të tamburëve të zis, lavdin i thurin këtij populli të dehur prej dashurisë. Njësoj, mes këtij qytetërimit të egër shpirtëtar, pak tokël pëshkënditës, Vera bën të rjedh arë, në frytet e njerëzve bëmat e veta duke kënduar. Si mbret i vërtet që me dhurata dri duke mbretëruar, që të përkund plogështin e të mbys çdo rënkim për të gjithë pleqt e mallkuar që vdesin në harrim. Zoti gjumin krijoi në ndërgjegje i prerë e i ngrirë, ndërsa njeriu i shtoi verën të diellit të shenjtë mbirë.